Gjok dhe Aleksandra janë dy turiste nga Holanda të cilat po përgatisin film me metrazh të shkurtër për qytetin e gurtë të Gjirokastrës. Ato punojnë në mediat holandeze dhe në udhëtimin që po bëjnë prej gati 2 javësh në Shqipëri, kanë përzgjedhur Gjirokastrën si një ndër qytetet më interesant, të cilin duan ta promovojnë në mediat ku ato punojnë prej vitesh. That's true. Unë jam gazetare, punoj në një media në Holland. Kishim dëgjuar shumë për Shqipërinë, për Gjirokastrën në veçanti, ndaj dhe e zgjodhëm në rrugëtimin tonë. Gjirokastra është e mahnitshme, po mundohemi të mësojmë për të sa më shumë. Pasi do e përfshijmë në një film me metrazh të shkurtër që po mundohemi të realizojmë. Unë filmoj, mundohem të kap në çdo qytet pamjet më të bukura. Gjirokastra ofron shumë vende për të vizituar, të cilët patjetër që do i përfshijmë në këtë material që po përgatisim. Falë këtij promovimi që qytetit të gurtë po i bëhet nga mediat e huaja, janë gjithnjë më tepër turistët që bëhen kurioz dhe e vizitojnë atë nga afër. Në film do flasim për kulturën, historinë, peisazhin e bukur. Ajo çfarë shikojnë në këtë qytet janë shumë kujtime lufte. Filmimet që kemi bërë janë shumë interesante. Presojmë që puna jonë dhe vendi juaj të pëlqejnë shumë. Janë një numër i lartë turistësh të cilët Gjirokastrën po e vizitojnë pasi janë njohur me të nëpërmjet mediave.